Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si e sot? Mirë, super, perfect. O, so çfarë energjie të mirë krejt dëgju sot, a? Po, po, sot e nasi un krat majt. Une po e një që t'jodin. Edhe une. Ka jema vonë? Jom të vani. Doniga nuk është të ditë kushje. Ja, a. Po, zorë. Jo, lanë. Bërja një pyte Donigës. Donik. Hajde. Sa shkën pasur din treg? Nuk e di se nuk ka pasojnë. Ok, sa shkën flia. Flia muj me të kazu, sa e kësha shqit one, une pit, flin teme e kësha shqit copën 10 euro, po 2 euro ku kanë treg. Do me thonë, halo nuk jetu mjohë. Ja, a. A, ok. Hajde, hajde, hajde. A me bo një ndim të vogël. Po, të lutem. Po më vjerë në të gjusht nuk për një. Po, hajde s'pe një. Ngram, të nik. Hajde. Së e di që shke kalu. Mirë, u jëmë knaq. Në aeroport, a kipo në ikon së e di? Në aeroport, në aeroport. Në aeroport. Mendoj e mirë, po. Oh my god, co njërën e kom pasa shqiptare. Po ti me po, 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 dikon si ki fol. Po kom fol, me krej kom fol. Dikush u kom njoj, u kom ma i veçant, kine nejt pak ma shumë, kine diskutu pak ma gjatë, rrëth punës. Për rrëth punës? Po, rrëth i punës, jetës, më përgjësi, qësh ki kalu atje, qësh ki kalu këtu. Ose të më kapi një stres që Po ima ta kupren, si këtë zbrit në Stockholm, ima ta kupë të lekë. Edhe mu më kjetë rëgu për qëto. Edhe ti nuk bedin. Jo, s'pe di. Sakt më kjetë rëgu, në momentin që kjo orën punë. Po ima ta kupë dhe më duka gjenë, ju marrë në erverës. Po. Le, se une sot do me thonë truni jam koka. Oh my god, a ka mundësi që shkjo po mdojtë që une që dy avt kom taku edhe s'pe mboj me end. Plus ja ki 20 euro bërë që po vje kesi. Ja bre, ja, ja, une si kom bërë shkërkojna. Që këtu ka veç bankës si kom pare bërë. Ja dhe në tjetër kom arë në Kosovë edhe vje aty të kaze kusha. Kush është Mirdan? Fal, ba edhe një mëm tash. Hajde se tash dole am pos... Po une ty të ndihma e jo njere. Oshti trosh. Oshti trosh. Ej. Të kërkoj shumë falje. Do me thonë, trun, mu pas ka fshipi trunit krejt. Jo, po më vjen paket se për njëme menova si për dem, po shnash, ditën e mirë, hajt penali. A o giza? Ej, ej, kaloni mirë, bye, bye, bye. Giza. Ju jeni pisa. Se mërë. Le të din sa zhume.